Përshëndet e gjithve, mirë se vini në studio live edhe ditë në sobme, do t'jeni bashkë me mua Arberita, nga ora 17 dhe në orë 20, do kemi shumë të ftuar dhe shumë çështje që do t'i trajtojmë në pjesën e parë, në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë. Do ndalemi në pjesën e parë pa dyshim të ajo vizitë të rëndësishme që ka zhvilluar sekretari Amerikan i shtetit ditën e kaluar, zoti Anthony Blinken. Debate ka patur, por gjithashtu edhe akuza kanë shkuar në drejtim të tij nga një pjesë e opozitës dhe do të përpiqemi ta lexojmë pak cilat ishin dhe mesazhet kryesorë që përcollën në vizitën e ditës së kaluar. Do ndalemi pas edhe te fenomeni i rrjeteve sociale TikTok-u, problematika e ditëve të fundit ku ka patur jo pak probleme që kanë shkuar deri në vetvrasje të dy zonjave. Në pjesën e tretë, siç do të premte, do flasim për ekonominë. Por kalojmë një herë të tëftuar që kemi në këtë pjesë të parë, duke filluar nga zoti Neritan Alibali, pedagog. Faleminderit kënaqësi. Kënaqësi për mua. Gjithmonë Gerti Bogdani nga Partia Demokratike, faleminderit, njohës shumë i mirë i politikës amerikane, por jo vetëm. Faleminderit Gerti, kënaqësi. Do kemi dhe zotin Etienne Xhafaj pas pak minutash, deputeti i Partisë Socialiste për të ndalur më gjithësisht në gjithë të zhvillim. Por fillimisht po filloj bisedën me të ftuarit që kam në studio, zoti Alibali. Ndalemi pak tek vizita, një vizitë që zgjati më pak se 8 orë, sa ishte parashikuar, një konferencë gjatë për shtyp, një takim me zotin Rama, një takim në ambasadë, takimet e vetme zyrtare. Po, duhet të pranojmë faktin që vizita e zotit Blinken, qoftë edhe sikur të jetë një vizitë kortezie shumë e rëndësishme për faktin se zoti vjen sekretari i departamentit jashtëm Shteteve Bashkuara të Amerikës. Natyrisht që përgjithsisht mesazhet që figura të tilla politike i japin janë shumë të rëndësishme, po sidomos mesazhet të cilat bëhen tet-a-tet, kokë më kokë. Kurse mesazhet e tjera për konsum të publikut normalisht janë përgjithsisht mesazhe të cilat kanë lidhje me marrëdhëniet, me miqësinë, me bashkëpunimin e vazhdueshëm etj. Etj. Unë mendoj që vetë situata në të cilët situata ndërkombëtare është e tillë që ne kemi parë një ecejake, një aktivitet shumë të madh diplomatik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tashmë jo vetëm për sa i përket krizës luftës Ukrainë-Rusi, por mbi të gjitha ajo që po gjithmonë më tepër po prevalon në çështjen ndërkombëtare dhe që është kthyer në një konflikt që po shkon drejt eskalimit është krizën lindje në mesme çështja e gazës. E them këtë për faktin se ka një kërcënim nga Egjypti për të pezulluar akordin, paktin midis Egjyptit dhe Izraelit, paktin 30 vjet që u nënshkrua 30 vjet më parë në Camp David, dhe njëkohësisht kërcënimi i disa vendeve arabe të cilat më parë janë lidhur me Izraelin nëpërmjet akordeve Abrahami dhe sidomos dhe Arabia Saudite, e cila ishte në procesin e nënshkrimit të këtij akordi, i cili do të krijonte një situatë jashtëzakonisht të rëndë për situatën, jo vetëm lindjen e mesme, por edhe në ato ekuilibrat ndërkombëtare. Në këtë logjikë të gjithë kësaj situate, unë mendoj që ardhja e zotin Blinken ka rëndësi për faktin se një nga çështjet kryesore mendoj unë, sepse ne nuk e dim mesazhet që ka folur kokë më kokë me zotin Rama, është çështja e Kosovës, pra rreziku i përshkallëzimit të situatës në Kosovë, po mbi të gjitha është pikërisht kjo kërcitja që ka ndodhur midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe qeverisë së Kosovës, e cila normalisht po ndodh në një situatë të vështirë, të rëndë, pavarësisht se çështja për cilën po ndodh, që është si thua përjashtimi i dinarit nga territori i Kosovës, nëse do të themi kështu, është një çështje jo e asaj rëndësie dhe rreziku që ishte për shkak të çështja e përplasjeve në veri, pra futjes të kryetarëve të komunave, policisë Kosovës në veri dhe pastaj Banjska që arrin kulmin e trazirave. Në këtë kontekst mendoj unë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, le të themi, jo kanë kërkuar ndihmë, por ndoshta mendoj unë kanë kërkuar një përfshirje më të madhe të Shqipërisë në këtë ndërmjetësim për të t'i bërë qeverisë së Kosovës që të tërhiqen nga qëndrimi tyre dhe për t'i lënë kohë komunitetit sërb,
dhe institucioneve të Kosovës që të përgatiten për nxjerrjen jashtë dinarit ose sundimit të euros, le themi, në territorin e Kosovës. Këtë e them për faktin se ndryshe nga një periudhë e gjatë, Zoti Rama dhe qeveria shqiptare kanë ndryshuar politikën kundrejt qeverisë Kosovës dhe Albin Kurti. Pse them këtë? Sepse der para pak kohësh, vetë Zoti Rama ka mbajtur një qëndrim të ashpër dhe të fort ndaj qeverisë Kosovës. Ma le Kosovën për pak më vonë. Okej. Okay. Atëre, duhet them që dy temat mendoj unë me, për cilat ka ardhur ose ka folur kryesisht sekretari i shtetit, janë çështja e Kosovës siç thash dhe drejtësia, institucionet e drejtësisë. Gerti, ti si e ke parë? Ishte një vizit qok e kanë konsideruar një pjesë e opozitës, apo ishte një vizit për Shqiprinë dhe një mesazh që vjen në vazhdimsi të mbështetjes amerikane ndaj faktorit shqiptar? Për të korrigjuar pak atë që niset, takimet zyrtare kanë qenë pak më shumë se sa takimi me Ramën edhe takimin në ambasadë. Ka qenë dhe presidenti i Republikës, ka qenë drejtuesit e SPAK-ut, të reformës. Po, nuk ishin në agjendë, mos gabojmë këto të SPAK-ut. Presidenti, ambasada dhe Zoti Rama kanë qenë. Zyrtare, janë si janë agjendë, janë zyrtare. Se ishte kryetari i bashkisë, po. Jo, kryetari i bashkisë, po ku ishte? Jo, në agjendë zyrtare nuk ishte, prandaj po them. Ishte as në agjendë zyrtare, as në agjendë jo formale. Takimet ishin kryeministri, ambasada pa diskutim. Po, Zoti Velia e takoi, gjithsesi. Po dalim tek Zoti Velia, takoi si Ciceron i piramidës. Priti 2 orë që të bënte një foto, si për ciceruar për piramidën. Pavarësisht se edhe te piramida Zoti Blinken u mor me Zotin Rama dhe sekretar bashkie foli vetëm për Zotin Rama, kam përshtypjen. Pra nuk u mor fare me kryetarin aktual të bashkisë Tiranës. Ka dhe një gjë interesante sepse flasim për figura të larta drejtuesish së shtetësh, që shumë veta nga Shqipëria kanë pasur dhe rasti ndër vitet takojnë, bëjnë foto. Problemi është mirë që bëre foton, po emrin ata di. Kështu që në këtë rast e lëmë një anë, nuk ishte as pjesë e agjendës zyrtare, as pjesë e agjendës jo zyrtare. Por, në agjendë zyrtare ishin pa diskutim dhe takimet me drejtuesit e SPAK-ut dhe institucionet tjera të drejtësisë dhe takimet të rinë, dhe ishte takim zyrtar. Dhe ishte pjesë e mesajit të fort për mendimin tim. Pra, drejtësia pa diskutim, por dhe e ardhmja të rinë. Dhe jo vetëm të rinë mosh, por figurat pasra, të rinë të pastër, dhe më të prejsh, ide e pastërtisë që ofse i kombinon të dyja bashkë. Ndërkohë, për këtë që thonë ju, është një, për mendimin tim, vizit historike për Shqiprinë. Dhe një vizit shumë e rëndësishme për popullin shqiptar në tërsi, qoftë ky brenda kufive të Shqipërisë, qoftë ky në Kosovë, pra është për shqiptarët në tërsi. Për te gjithë dyshimin që ka pasur kohët e fundit për shkak të flirtimit që Vučić ka bërë me Shtetet Bashkuara të Amerikës apo një politike butë të Amerikës ndaj Vučićit apo qoftë edhe Bashkimit Evropian deri në shtator deri në sulmin terrorist të Banjskës, ka pas dyshime sikur po ndryshon interesi apo le të themi pika e mbështetjes sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës në Ballkan. Me këtë vizit Zoti Blinken, amerikanët kanë një shprehje të bukur që thotë i vën kryqet T-ve dhe pikat I-ve, pra vendosi kryqet mbi në T dhe pikat mbi I dhe i tregoi të gjithëve që partneri real i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Ballkan është Shqipëria. Shqipëria apo kryeministri Rama? Kryeministrat ikin dhe vin. Partneriteti me Shtetet Bashkuara të Amerikës është ka 112 vjet që ekziston. Ka qenë dhe është. Ka qenë dhe është dhe do të jetë. Dhe do të jetë. Kështu që kryeministrat nuk ka rëndësi emri i përveçëm këtu, qoftë edhe emri kryi sekretarit shtetit, sepse ai vjen si institucion, nuk vjen si individ. Që në 1912-ën, pavarësinë e Kosovës, pra një vit Shqipërisë, një vit më mbrapa, presidenti Wilson nuk të laç përbëshë më mbrapa, aty ka filluar ajo miqësi dhe nuk besoj do të mbaroj ndonjëherë, sepse interesi gjeostrategjik i Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë rajon është shumë i rëndësishëm. Dhe të vetmit që mund t'ja japin këtë gjë janë shqiptarët, pavarësisht emrit të kryeministrit. Hapja e bazës Kuçovës pas një muaji çimenton akoma dhe më shumë, pra nga marrëdhënie thjesht diplomatike deri diku shkëmbime ekonomike që janë shumë të ulta, bëhet tani edhe një marrëdhënie në çështjet e sigurisë. Pra nuk kemi vetëm aleat antar të NATO-s të dy bashkë, por kemi një bazë tashmë në Shqipëri. Në këtë aspekt ishte një vizitë shumë e rëndësishme për Shqipërinë, për situatën gjeopolitike në rajon, duke marrë parasysh situatën gjeopolitike që Neritani përmendi, lufta në Ukrainë dhe sidomos lufta në ose konflikti në rripin e Gazës, nuk e kanë lënë Ballkanin jashtë vëmendjes ose jashtë ndikimit. Dhe Ballkani
fatkeqësisht vazhdon të mbetet fuqi baruti, përsa kohë Serbia vazhdon akumulon qoftë mira materiale, qoftë armatime, tregon që është gjithmonë një kërcënim. Dhe vizita e Zotit Blinken, edhe në vazhdim e vizitës ministrit mbrojtjes gjerman në Kosovë, por dhe David Cameron, ministrit jashtëm anglez në Kosovë, tregon që ky vend dhe ky rajon, pra pjesa shqiptare, pavarësisht kufirit, është territor i NATO-s, është territor amerikan, kështu që përjedhoi siguron stabilitet. Mirë, do shkojmë, e kemi edhe Zotin Gjafaj, deputeti Partisë Socialiste. Zotin Gjafaj, faleminderit. Kënaqësi që ju kam në Studio Live. Dalemi pak tek vizita e rëndësishme e Zotit Blinken. Mesazhe të forta mbështetje padyshim për Shqipërinë, por edhe fjalë të mira për Zotin Rama. Megjithatë, të ftuarit në studio bien dakord që nuk ishin shumë mbështetje për qeverinë sesa për popullin shqiptar. Ju si e keni parë? Unë nuk do doja thoja që ka qenë për ndonjë tjetër Zoti Rama. Besoj që sekretari i shtetit tha atë që të gjithë ata që si Zoti Alibali janë ekspert, edhe Zoti Bogdani, i cili ti përshëndes. Janë ekspert marrëdhënie ndërkombëtare dhe sigurisht politike së jashtme. Pra kanë një dieni dhe kanë ndjekur në dinësi çështjet e zhvillimit. Mendojnë që ne kemi kaluar një stad tjetër, qoftë rolit Shqipërisë proaktivisht si promovues i stabilitetit në gjithë rajonin e Ballkanit, qoftë edhe pastaj për rolin ndërkombëtar që kemi patur që nga presidenca e OSBE-s deri tek ulësia në Këshillin e Sigurimit dhe fakti që ishim bashkëmbajtës me Shtetet Bashkuarat Amerikës. Pra nuk janë vetëm historit që kemi mirëpritur Afganet apo i kemi hapur dyert në çdo moment që është dashur aleantit. Ne unë besoj kemi kuptuar në fakt thelbin e asaj që është një marrëdhënie në marrëveshjet dhe marrëdhëniet ndërkombëtare, që është dhe marrje dhe dhënje. Dhe nuk mund të kërkosh gjithmonë a priori gjëra, por duhet dhe t'japësh diçka. Besoj që nuk ka asnjë ekuivok tek fjalimi i sekretarit Blinken nga dita e djeshme dhe nuk ka as nevojë ta interpretojmë, sepse ishte lehtësisht i lezushëm, si për ne, për ju dhe për gjithë publikun, për mbështetjen që ai dha dhe sigurisht për faktin që ai ishte mirënjohës për rolin e Shqipërisë. Patjetër që shqiptarët janë gjithmonë aliat strategjik të amerikanëve dhe amerikanët kanë qenë promovuesi dhe aliatët tanë më kyç dhe më thelbësor në çdo moment, sidomos në ato që kanë qenë zhvillimet kryesore të historisë tonë. Por, pa tjetër që kjo marrëdhënie ka hapur tani më një stad të ri zhvillimi, dhe unë besoj që Zoti Bogdani ka të drejtë, nuk po flasim me emrat përveçëm, por në nivel institucional kemi një zhvillim të rësisht të ri nga Kryeministria në Shqipëri dhe sigurisht dhe nga Sekretariati i Departamentit Amerikan të Shtetit. Nuk do të kaloj të një çështje e rëndësishme në fakt që e përmendi dhe Zoti Rama që lidhet me Kosovën. Mosdosha Shqipëria po tregohet më ashpër se ç'duhet me qeverinë e Zotit Kurti, ka kritika nga faktorët ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë ato që kanë qenë kritikët më të forta, padyshim duke lidhur edhe me çështjen e dinarit, por Shqipëria, pse duhet ta ketë ajo një rol kritik, Zoti Gjafaj? Unë nuk besoj që Shqipëria ka një rol kritik. Shqipëria, sidomos në çështjen e fundit, pra të dinarit, ka thënë që duhet ndjekur politika e qeverisë kosovare. Por një sigurisht në kontekstin më të gjerë, pra kjo nuk ka të bëjë me një marrëdhënie bilaterale, dyfaqe. Ka të bëjë me një kontekst më të gjerë të zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor. Ne të gjithë, edhe të ftuarit që ju keni në studio dhe ju personalisht, besoj edhe publiku, jemi konshent që nuk po flasim këtu vetëm për faktin nëse ka një konflikt në veri të Kosovës që dukshëm ka incidenti sulmi i Banjskos e tregoi këtë. Në veri të Kosovës. Jemi duke folur për një kontekst më të gjerë geopolitik dhe geostrategjik në cilin e dim fare mirë që Rusia kërkon të hapi një front të dytë, kërkon të ndërhyjë në Ballkan dhe kërkon të ndërhyjë kryesisht ose në Bosnjë ose në Kosovë. Dhe nuk mund të pretendojmë që kjo është thjesht një çështje bilaterale apo dyfaqe mes Kosovës dhe Serbisë, sepse ka aktorë të tjerë dhe faktorë të tjerë të cilët janë të interesuar që situata të destabilizohet dhe që të ketë një front të ri konflikti. Unë nuk besoj që është fuqit baruti Ballkani, por besoj që pavarësisht asaj jemi shumë afër konflikteve, duke qënë që kjo pjesa e konflikteve të brëndshme politike shpeshherë nuk na lë të shikojmë kontekstin më të gjerë geopolitik dhe geostrategjik. Pra që ka ndërhyrje nga jashtë, të cilët janë të interesuar të ketë destabilitet. Këtë kemi parë në Malin e Zi, këtë kemi parë në Maqedoninë e Veriut, po e shikojmë ende në Maqedoninë e Veriut
efektet e kësaj, besoj që duhet të kuptojmë, pranojmë dhe reagojmë ndaj faktit që kjo mund ndodhi edhe në Shqipërinë dhe në Kosovë fare lehtë, duke qenë që ky është konteksti rajonal. Besoj që sekretari i shtetit e adresoi këtë dje dhe mendoj që kryeministri i Shqipërisë dha mbështetjen e tij për qeverinë e Kosovës. Patjetër ka palë që mendojnë që mund të jetë pak e ashpër si qëndrim, por në fakt unë mendoj që është realist e pragmatist. Pra që në këtë moment, kur ka një sër prioritetesh të tjera në agendën e geopolitike ndërkombëtare, që nga OKB-ja deri tek aliatët tanë më të rëndësishëm strategjik, duhet që të adaptohemi dhe duhet që të reagojmë duke patur parasysh kushtet dhe konditat në cilat ndodhemi, jo vetëm si rajon, por edhe si konflikt në nivel botror. Zoti Bogdani, po kishit diçka apo jo? Shiko, thuash pak për këtë ndryrje në fundit që për çështjen e dinarit, për reagimin e kryeministit që mund t'ingëllonte pak më ashpër apo ishte e butë, është pak, le të themi, hipokrite, sepse ta krahasosh me qendrimet e Zotit Rama të dy viteve të fundit, sepse nuk mund të zhbësh dy apo më shumë vite qëndrime vetëm me një Twitter me 140 karaktere. Kështu që Zoti Rama ka qenë anatemues me qeverinë e Kosovës, dhe jo vetëm me Zotin Kurti, sepse shpesh herë bëhet diskutimi midis Zotit Rama dhe Zotit Kurti. Ju kujtoj këtu deklaratën e Zotit Haradinaj, kur tha në Bruxelles më shumë presion se sa Merkel dhe Macron më bënte Rama. Shkëmbimin e territorit. Për shkëmbimin e territorit. Kështu që në këtë rast Zoti Rama ka vite që është anatemues ndaj politikës kosovare apo asaj që është. Pse bën këtë gjë sipas jush, zot bëhet? Nuk i do të mirën apo do të ketë më shumë influencë? Shpresoj që mos të jetë kjo që nuk i do të mirën Kosovës, sepse pastaj është hyn këtë rastia. Po prandaj them, do të ketë influencë apo çfarë? Është çështje relatash, çështje prioritetesh, ka pas këtë teorinë e fshiqisë problem zero me fqinjët. Një le të themi dashuri platonike me Zotin Vučić për sa kohë zgjati, se nuk besoj që zgjat dot më, sepse nuk e lënë amerikanët që zgjasi dot më, dhe unë nuk do isha dakord me këtë idenë që Blinken vjen në Tiranë për të kërkuar Ramës mbështetje për Kosovën ose ndërhyrje në Kosovë, sepse Zoti Rama ka humb këtë shans për ta bërë në Kosovë. Për sa kohë është i anatemuar, nuk mund të jetë dërguesi i mesazhe. Mbase mund të ketë pasur një mesazh për Ramën që të jetë më i kujdesshëm tani me Kosovën, sepse situata është e tillë, me drejtë tha Zoti Xhava, situata është e tillë në rajon Ballkanit të Ballkanit dhe sidomos në veri të Kosovës, përsa i përket influencave ruse. Pra Zoti Rama, si kryeministri i Shqipërisë, i shtetit mëm, le të themi, duhet të jetë më i kujdesshëm, por që t'i kërkojnë mbështetje që Zoti Rama të angazhohet në Kosovë për gjetur zgjidhjen në Kosovë, nuk besoj, sepse Zoti Rama vetë e ka humbur këtë shans. Plus që amerikanët me Kosovën, qoftë me Zotin Kurti, por sidomos me presidentin Osmani, kanë linja të drejtë për drejta të komunikimit të tyre dhe nuk kanë nevojë për ndërmjetës në këtë rast. Kështu që këtë do të thënë për sa i përket çështjes së Kosovës. Po, dhe zoti Albali ka diçka se në ka fakt, një replik. Kjo tezë, që thot Gerti që Blinkeni ka ardhur si një nga hetimet kryesore ose mesazh në drejtim të Kosovës, ka kërkuar përfshimin ose angazhimin më të madh të Shqipërisë për zgjidhjen e ngërçit midis Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës, e thashun naturisht edhe nxjerr ca përfundime që mund të jenë edhe të gabuara. Por unë mendoj një gjë, që nëse analizojmë të gjithë sjelljen ose politikën që kanë ditë kur Zoti Rama ndaj Kosovës, është e vërtet ajo që thatë, që për një periudhë shumë të madhe, Zoti Rama ka luajtur politikën e paternalizmit të Tiranës ndaj Kosovës, ose qoftë edhe të ti personale ndaj të gjithë udhëzve të Kosovës. Arriti ky lloj qëndrimi, arriti deri në një përshkallëzim shumë të madh kur anulloi mbledhjen e dy qeverive, duke i paraprirë vendimeve për masa të Bashkimit Evropian. Por unë personalisht shoh një ndryshim, më mirë them, apo një zbutje të qëndrimit të Zotit Rama ndaj për të qenë më i kujdesshëm. Po, shumë më i kujdesshëm. Dhe mbi të gjitha, pra, ka një evoluim. Një minutë, jo, nuk ka, në këtë aspekt mund të mendojmë, mund të themi që e ka dhe nga vetja, sepse ka filluar me deklarata dhe jo vetëm i deklarat, të afrohet, shkoj në Kosovë, i Trokitin, der Kurtit, nuk ja hapi Kurti, e la takohet me president tjere,
dhe arrin, se ne shqiptari jemi nga dy anë dhe, dhe arriti një moment që mesajet, sidomos në pas takimit të liderve të Ballkanit me të bashkimit Europian, që përsëri ishte eftot, po në pas saj, mesajet e Zotit Rama, unë mendoj që kanë ndryshuar në drejtim të Kurtit personalisht dhe të politikës të qeverisë Kosovës, duke e zbutur, duke thënë që qeveria, edhe për dinarin, deklaroj që qeveria Kosovës ka të drejtën e tjere tjere, dhe arriti deri në një pik ku për cilin unë, ndoshta është i vetmi rast sa e njoh Zotin Rama si politikan me cilin jam dakord, kur deklaroj para ca ditësh që në qovë se do të ketë luft ndaj Kosovës, atëherë Shqipëria do të jetë, do hyn luft për krah Kosovës. Ska lidhje me tashim fal. Prit, një minutë. Jo, fal. Një minutë. Gjeni shqiptar që do thoshte ndryshe. Jo. Nga skena politike në sekondë. E kemi kërkuar një pjesë analizë ne për ta deklaruar dhe nuk e kanë thënë, po i ka qëndruar logjikës së tij për zero problemin. Ta gjejmë pak vetë. Tani, më fal, Etjen, ta çoj deri në fund këtë. Tani, unë nuk them që amerikanët i kanë kërkuar ndim aman në regulloti, po të gjithë deklaratat që nga ambasadori, i cili thot, natyra e partneritetit ton ka ndryshuar, kështu ka bëri deklarat. Apo jo, pavarësisht se ne vazhdojmë të jemi partner, por ka ndryshuar, ka një krisje, dhe këtë arriti pasaj pikën kulmore O'Brien në deklaratën para 3 ditësh, i cili ishte bombë për hirë të vërtetës. Dhe duhet kemi një gjë parasysh që në këtë moment kur ndodh e gjithë kjo situatë dhe pa diskutim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk duan ta prishin partneritetin me Kosovën, se është një shtet i krijuar prej tyre tek e fundit, natyrisht do gjejnë miq të përbashkët, njerëz të afërt, të cilët të japin mesazhe dhe të po përpiqen që të ngërç. Jo midis Vučićit dhe Kurtit, po midis Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës për sa i përket kësaj çështje. Qëndrimi, po, shkojmë te Zoti Gjafaj. Më fal, Etjen. Tani, po, normalisht unë nuk mund të debatoj duke qenë që ju mbyllni zërin në studio dhe unë duhet ju dëgjoj me domosdoshmëri. Jo, nuk e kishim bërë. Tani, Zoti Hija, jo, një minutë, Zoti Hitaj. Unë besoj që verbëria e qëllimshme është më problematike se ajo që është natyrore. Dhe kjo historia që çdo gjë duhet lidhur me kryeministrin shqiptar dhe me këto historitë që e ka bërë ky. A mendoni ju zotrin në studio që nëse Partia Socialiste do garonte në Kosovë, çfarë do thoshit ju? Se faktet jeni duke i harruar komplet. Pra, po flisni për një marrëdhënie vetëm nga njëri krah, vetëm nga njëri sy, ai opozitës shqiptare në Shqipëri, e cila paragjykon gjithmonë qëndrimet e qeverisë dhe kryeministrit shqiptar, pa menduar as për mbledhjet e përbashkëta të qeverive që janë bërë me të 6 kryeministrat e fundit Kosovës, as të marrëveshjeve të nënshkruar, cilat pavarësisht hidhen poshtë apo nuk hidhen poshtë janë aty, as të faktit që lëvizja vetëvendosje garoi në zgjedhje politike në Tiranë dhe nuk po flas pastaj për ndryrjet e tjera në rajon, qoftë Malzi, qoftë Maqedoninë e Veriut. Dhe të shikosh në këtë mënyrë vetëm njërin krah, atë krahun që do ti, është sikur të mos shohësh 360 gradë të tjera, të shikosh një nga 360 gradë. Pra, ajo që duhet të them unë është që po, Shqipëria ka mbajtur qëndrime, të cilat në disa momente nuk kanë qenë më të butat e mundshme, duke kuptuar që ka një kontekst më të gjerë gjeopolitik edhe gjeostrategjik për gjithë Ballkanin Perëndimor. Pra që ne nuk mund të ndahemi në miq dhe armiq. Duhet kemi edhe rrugë të mesme dhe në fund të ditës, kjo është arsyeja pse është diplomaci. Për të gjetur rrugë të ndërmjetme dhe jo për të kaluar nga konflikti në dashuri ekstreme me zvendet. Dhe këtë ka bërë Shqipëria dhe këtë ka bërë edhe kryeministri i Shqipërisë. Dhe këto historitë jo anulloi këtë dhe bëri atë, nuk janë fare aty nëse nuk i marrim në kontekstin e duhur. Është si kjo ndërhyrja, pra në qovë se dikush në studio flet, zëri im nuk digjohet më se zotrin kanë mikrofonë. Kjo nuk do me thënë që unë nuk jam duke folur. E njëta gjë është e vërtet dhe për kontekstin e politikës jashtme. Dhe e kemi digjuar dje sekretarin Amerikan të shtetit ta cilësoj këtë gjë. Kemi parë presidenten e Komisionit Europian, presidentin e Bashkimit Europian,
asamblejnë parlamentare të bashkimit Evropian, të gjithë institucionet, qoftë edhe liderët, të vlerësojnë dhe të cilësojnë ato që kanë qenë qëndrimet e fundit. Kryeministri Rama ka qenë kritik në një moment, në ndërhyrjen në institucione me forca policore, e cila sipas mendimit ton, dhe këtu e përfshi edhe vetëm, se unë nuk kam qenë vetëm zëvendës ministri jashtëm, unë kam studiuar diplomaci. Dhe ndërhyrje të dhunshme eskalojnë apo përshkallëzojnë situata të tilla. Dhe ne e pam që situata përshkallëzojnë. Dhe e pam të jo vetëm nga Banjsko, e pam edhe nga qëndrimet e Balkanit, nga arrestimi i forcave serbe dhe sigurisht, Serbia nuk ka asnjë të drejtë mbi sovranitetin e Kosovës. Po real politika është ajo që duhet marrë parasysh kur marrim vendimet. Jo vetëm fakti që ne duhet të bëjmë këtë dhe ne duhet i bindemi kësaj. Ne duhet të bihem dakord të gjitha palët se si do qojmë për para interesat e qytetarve që përfaqësojmë, pavarësisht nëse ata na kanë votuar apo jo. Duhet edhe Shqipërinë, edhe Kosovë, ti mendojnë të gjëra se si do ecim për para. Po, citohet Zoti Aradinaj këtu kur ishte kryeministër, dhe ndërkohë mund të citojmë tani Zotin Aradinaj, se falë Zotit është gjallë, është aty, vazhdojnë komunikon, dhe është akoma dhe shumë herë më kritik se kryeministri i Shqipërisë. Po ne këte e lëmë njanë, ndaj kryeministri Kosovës po flasë, këte e lëmë njanë, ne dhe flasim për çfarë ka ndodhur para 2 vitesh, se ajo intereson debatit dhe dialogut momentit. Tani, hajde e qojmë situatën si që është. Kemi një faktor destabilizimi që e dim, që është Rusia, në gjithë rajonin e Ballkanit. Kemi faktor të tjerë si që janë sulmet kibernetike, apo sulmet në rrëre dhe tjera nga palë të tjera që nuk janë Rusia, dhe nga aktor jo konvencional. Ky nuk është momenti të rrinë dhe të diskutojmë se kryeministri tha këtë apo atë. Ne kemi patur dje në Shqipëri sekretarin Amerikan të shtetit, i cili e kam bështetur qëndrimin e kryeministri dhe politikës jashme të Republikës Shqipërisë. Tani, në qofë se duhet të flasim për të këshia dhe kryeministrit, është direkt një tem tjetër, një diskutim tjetër, një emision tjetër. Qofë se do interpretojmë ato që janë prioritetet e sigurisë kombëtare dhe të politikës jashme, besoj që i dëgjuam dje dhe nuk ka nevoj të i perifrazojmë kur njerëzit dhe gjithë ndjekësit. Tani, më mund në dëgjojnë dhe mund të dëgjojnë dhe ato pare të kartë. Monolog. Mund ta bëj pak debat apo normale, pastaj deri tani nuk është se isha duke folur unë apo jo. Po, nëse flasim në studio si çte, do të vjen zëri në studio, po të vjen si me zhurmë, nuk vjen sakt. Por ta bëjmë dialog tani. Nëse jo vjen mirë sigurisht. Nëse nëse kemi arritur pikën që duhet të flasim për lart madhnin, ç'a them unë pastaj pas ka përfunduar demokracia përfundimisht zyrtarisht. Lart madhnin e kemi vetë Gerti dhe vazhdon një ndishje nga kati 8 se e tjem të vjen si zhurmë zëri kur ndërhyn. Të dëgjoj me shumë respekt që me radhë. Që të marrësh vesh që të marrësh vesh publiku. Po pra, respekt. Nuk kuptohesh kur ndërhyn për shkak të kam përshtypjen të Skype-it. Por sidoqoftë, nga gjithë kjo që u tha, del vetëm një gjë që kryeministri ato ndërhyrje të ashpra për Kosovën i paska pas të justifikuara se vetëvendosja ka një deg Shqipëri dhe ka marrë pjesë në zgjedhje. Pra jo. Kjo është absurde tani. Dhe më vjen keq. Dhe që të thuash që armiku i Aradinajt apo kundërshtari politik në askush nuk merret me atë, po merren gjithë me Ramën, por është normale, ai është presidenti i Serbisë, ndërkohë që Rama është kryeministri i Shqipërisë, Aradinaj dhe Rama janë shqiptar, nuk është Aradinaj dhe Vučić një komb. Në fund ditës ne jemi një komb dhe nuk është çështje real politike këtu. Nuk është çështje armiq apo miq, në radhë parë është çështje vllazërie, sepse jemi një komb. Dhe në këtë kontekst deklarata e Zotit Rama kanë qenë shumë të dëmshme për Kosovën, sepse e di cili është dëmi më i madh që i ka bërë Rama marrëdhënies me Kosovës dhe dialogut mes Kosovë-Serbi. Në qoftë se mbani më, nuk e di se ku e ka thënë eksaktësisht, Zoti Vučić ka bërë një deklaratë që problemi nuk është i jonin. Ne nuk kemi problem me shqiptarët. Shifni marrëdhënien time me Edi Ramën, është vllazërore, pra problemi është me Kurtin, apo me qeverinë e Kosovës. Pra i jep një justifikim Vučić për thënë që nuk është problemi serb-shqiptar, por është dhjesht individi Albin Kurti apo kryeministri i radhës. Dhe kjo është ajo që e ka dëmtuar. Dhe nëse do harrojmë apo s'do flasim për lart madhnin, është diskutim tjetër. Por me që tema u dal tek Kosova.
Po, zotë Gjafer. Për te epiteteve cilët mund vlerësoj si interlokutor, po në faktin e epiteteve je komplet... Në faktin e kujt? Jashtë temës, kryeminist epitete, lartë madhënia. Sultan, vetëm një partij politike kanë... Shkëndërbeve që anë i më falë. E keni ke Skënderbeu atëherë, që është epitetesh. Nëse, nuk është ai thelbi. Inderuar Bogdani, nuk dua të putem tek Ismail Qemal dhe Skënderbejt, si që interpretoni ju. E kam kuajtur në njëherë, me gjitha të vazhdo me këto përgjithsimet se... Më falë, Etienne, pare se të vazhdojmë... Etienne, më falë, pare se të vazhdojmë ke epitetet, sepse nuk është shumë bjekohet, një gjë që më kaloj dhe pasaj mund të vazhdojmë, shkërkojnë ndjes. Se pash në titra tani që Zotit Gjave tha dhe ndërhyrjet, pra jo vetëm vetë vendosja në Shqipëri, por dhe në Malzi, apo në Macedoninë... Putin është faktor dhe stabilitet. Jo për Putin, për Zotin Kurti. A, për Zotin Kurti. Për Zotin Kurti. Kjo është e rast. Dhe Macedoninë Veriut ka patur shumë debate, e? Pa tjetër, po, digji një gjithë që Zotit, një gjithë shumë rëndësishme që Zotit Kurti e bënd dhe se ka bërë asë një qeveri shqiptare, jo thjesht Zotit Ramë, pa asë një qeveri shqiptare, Zotit Kurti qonë nga bugjeti i qeverisë Kosovës, një bugjet specifik për shqiptare dhe Luginës Preshevës. Kam patur të ftuar kryetarin e Luginës së Preshevës tu dhe ka hedhur shumë kritika ndaj Zotit Kurti. Ore, nuk është çështje kritike. Kjo është fakt. Shqipëri Marifi nuk ka rasti, kjo është fakt. Pasi kritikat për politikën e Zotit Gjafer, kritikat për politikën e gjërat e gjërat tjera, po është fakt. Pra një pjesë e Zotit Gjafer se kishte fjalën, po. Po shkon ke Luginë e Preshevës. Zotit Gjafer. Nuk të bëhet ky lloj debati kur sa gjëra si di quhen sikur nuk ekzistojnë. E ka bërë dhe Shqipëria. Ka 6 vite që bëhet. E ka bërë për ndërhyrje specifike, sa buxhet? Se nuk mund të bëjmë... Sa buxhet qënë për shef? Për sërit edhe tre herë pyetjen që të përgjigjem, me që e paske që e në studio dhe ke mikrofon. Vazhdo. Jo, e femi, sa buxhet? Po së basin shumë kome. Se duhet tre herë. Për qaj për sërit tre herë, dhe për të ndërprerë? Nuk e di se si të vjen valja atje më zotëri, për një pyetje është. Dhe përgjigje është, sa buxhet? Etienne do të intimidoj duke thënë këshu, së na vjen zëri, si të vjen zëri, këshu që mos a... Zëri vjen shumë mirë, fa. Mos a... Pjesë e betejes. Një gjë duhet të thënë. Vetëm të gjë pak përgjishën. Gjë pak përgjishën. Që nuk qi dhe nuk e shikon, nuk e quan që egziston. Nuk është fare me parimin e Dekartit. Po ka sa më është një shifër, sa buxhet. Edhe një herë që ta bësh 5 gjerdit. Po, sa buxhet qënë, një shifër, numër? 200.000 euro ka qënë në vitin 2020, vitin fundi që kam qënë unë, zëndës minister, për Evropën dhe punë të jashme, dhe pastaj sigurisht të informacione mund t'i kërkosh, po fakti që nuk e ti, nuk do me të që nuk egziston. Dhe problematika jote kryesore është ti, marrëdhënien Shqipëri-Kosovë, e quan si që shikon tani. Nuk e quan që Shqipëria ka pasur njëri kryeministër për 11 vitet e fundit. Kosova në ndërkohë ka patur 5 kryeministra të ndryshëm dhe me të gjithë kemi shkuar shumë mirë, me të gjithë ka avancuar marrëdhënia, kjo duket nga shkëmbimet tregtare Shqipëri-Kosovë, nga shkëmbimet njerëzore, nga liberalizimi procedurave, nga heqja e kontrolleve sanitare, fitosanitare, diplomat, njësimi, i njësër gjërash që nuk ishin menduar as të bëheshin në kohën kur ju ishit të ka i pozicion kam qënë edhe unë. Dhe të marrësh tani dhe thuash që shiko, u tha një fjallë atere, u tha një fjallë këtu dhe hajti mbledhim gjitha, i bëjmë bashkë. Realiteti është është në dyshë. Dhe unë besoj që realiteti i marrëdhënies Shqipëri-Kosovë është që pa tjetër jemi afër. Por, kjo historia që do vi vllazëria para të gjithave, pa tjetër që do vi paqja për para të gjithave. Se në qëse jemi vlezër, që të baj tjetër, ndërprit prapë tani. Se këtë punke, nuk të mbaroj, apo... Po, mbarojnë, po ju dëgjojnë. Se ka me zotin Ali Bali që ka dëgjojnë. Vllai, do që jetë i sigur në shpinë e vetë dhe në paqe. Pastaj, këto historit, më the, i thash, më tha, do i themi, to zgjidhen që të gjitha. Dhe ne jemi këtu për të folur për qëndrimin e sekretarit Amerikan të shtetit. Sigur, sekretari Amerikan të shtetit, institucionet e bashkimit Europian, ore të gjithë njerëzit në këtë botë, që ndjekin dhe bëjnë diplomaci, ta shikonin gjën, kaq bardhezi, kaq krudo, kaq jo realistike, sa që i duket në njerë opozitës shqiptare, do këshim dëgjuar një zë tjetë. Ndërko që këndrimi ka qënë uniform,
se qëndrimi nuk ka të bëj me kush është kryeministri i Shqipërisë apo kush është kryeministri i Kosovës. Ka të bëj me faktin që të dyja palët kanë një rol për të luajtur dhe që të gjitha palët duan të luajnë një rol në sigurimin dhe mbajtjen e paqes. Dhe kjo është synimi dhe arsyeja rezon detrë e diplomacisë kudo në botë, jo vetëm Shqipërinë e Kosovë. Dhe është tërësisht normale. Të thuar ka thënë ky, ka thënë ai, ka qenë i ashpër, ka qenë kështu, të gjitha këto janë mekanizma, të gjitha këto janë pjesë të diskutimit. Objektivi kush është? Objektivi i Shqipërisë ka qenë dhe vazhdon të mbetet që të ketë një Kosovë të pavarur, sovrane dhe pjesë të gjithë organizmave ndërkombëtare, por mbi të gjitha një Kosovë që të jetë në paqe për mirëqenien e qytetarëve shqiptar dhe të gjithë qytetarëve të Kosovës, jo vetëm të atyre shqiptar. Natyrisht që jo vetëm qëllimi i Shqipërisë, por edhe vetë Kosovës është që të ketë një Kosovë në paqe, njerëzit jetojnë të lirë, apo jo. Megjithatë, miqësisht për replik, po miqësisht, po them, etje na vure ca kufi të mendimit dhe të asaj që duhet thonim. Po ta them që se çfarë themi ne është përgjegjësia jonë, se çfarë thot gjithsecili prej nesh është përgjegjësia jonë. Nuk mund t'i dalim tjetrit dhe të themi mos thuaj këtë ose mos thuaj atë. Megjithatë kjo ishte miqësore. Nga ana tjetër për jo se e the, mos u merrni me këtë, mos u merrni me atë, s'duhet flisni kështu, duhet flisni për këtë. Megjithatë jo, megjithatë janë pjesë të tjera. Etjen, janë pjesë e debatit. Janë pjesë e debatit dhe unë e kuptoj. Çështja është që ne jemi unë, personalisht janë pozita ndryshme, si me ty, si me Gertin. Ju jeni funksionar politik dhe duhet mbroni. Dhe unë them atë që mendoj pa dashme ditë për njërin krah apo për krahun tjetër. Po, është e vërtet një gjë që përgjithsisht, Zoti Kurti në mënyrën e sjelljes dhe qasjes ndaj çështjes me Serbinë është ndryshe nga të gjithë kryeministrat e tjerë. Ka metodologjinë më të ashpër, është më refraktar etj. Kjo nuk mund të bëj asnjë kryeminist shqiptar, qoftë më përpara apo edhe sikur të ishte një demokrat apo vetë Zoti Rama, nuk mund të bëj që të luajë rolin e paternalizmit si shteti am. Pse e them këtë? Vetë Zoti Rama, më fal, të lutem, jam i sigurt që kam gabuar dhe do më korrigjosh, po më lër ta them këtë gjë. Po të bëj, po të bëja, po e thosha unë apo e thoni ju tani? Kë? Kjo që çfarë nuk duhet të bëjmë? E çfarë nuk duhet të flasim? Pa, e kishte për pjesën çfarë nuk duhet të flasim pra. Po. Ishte për emision tjetër, pra ishte batut kam përshtypjen, po gjithsesi. Nëse nuk ishte batut, ishte nuk duhet të bëj këtë. Kur sa po më tha mua që unë e kisha thënë këtë. Mirë, mos mbasim kohë. Nëse që nga e vërtet kjo që thot Gerti që na vjen neve të paktën studio pak më ndërprerje. Megjithatë, dua të kujtoj megjithse po i futemi kësaj koncepti të paternalizmit. Dua të kujtoj shumë vjet përpara kur Zoti Rama, në cilësinë e kryeministit të Shqipërisë, thiri gjithë drejtuesit e partive politike shqiptare të Maqedonisë dhe bëri një deklaratë në Tiranë për ndrimin e krahut politik qeverisë të tjerë, që qeveria maqedone e kundërshtoi fort duke e konsideruar ndërhyrje në çështjen e brendshme të Maqedonisë së Veriut. Në këtë aspekt është e pa diskutueshme që një pjesë madhe të kombit shqiptar është edhe në Maqedoni, ashtu si kurse 95% e qytetarve në Kosovë janë shqiptar. Por ne kemi, ndryshe nga Serbia, ne kemi një faktor shqiptar në Balkan që ka shumë qëndra. Pra, kemi një qëndër shqiptarizmi në Tiranë, një në Prishtinë, një në Shkup, dhe se cili faktor politik i këtyre vëndeve ka autonomi dhe pavarësi për të vepruar për çështjet që ndodhin vëndet e tyre. Ndryshe nga Serbia, e cila, ti e di, jam i sigur që në nenin një të kushtetutës ka përcakton që Serbia është shteti am i të gjithë sërbëve kudo që jetojnë. Dhe prandaj të gjithë faktorët sërbë, kudo ku janë, qoftë në Bosnjë Hercegovinë, qoftë në Malzi, qoftë në Kosovë, qoftë kudo tjetër ku janë, marrin urdhra dhe zbatojnë qëndrimet politike të Beogradit. Në këtë aspekt, piramida sërbe ka në Maj Vučićin. Në Shqipëri, do me thënë, në faktorin shqiptar nuk ka piramidë
Pra, nuk mund ta luaj këtë rol kryeministri i Shqipërisë. Dhe në këtë aspekt, pa diskutim, të gjithë qëllimet, të gjithë faktorit politik shqiptar janë që shqiptarët në Ballkan, ashtu siç është aktualisht, janë faktor kyç për stabilitetin, por secila palë brenda shtetit vet ka autonominë vet për të vepruar. Unë jam dakord që Zoti Rama në emër të qeverisë shqiptare ka kritikuar dhe ka kundërshtuar veprimet e Albin Kurtit në gjatë gjithë kësaj periudhe që ka qeverisur në raport me Serbinë. Por le t'i marrim me radhë, marrim çështjen e targave që u bën nami, po targat u zgjidh çështja e targave, apo jo? Marrim çështjen e këtyre drejtin kryetarëve të komunave shqiptare që hyn, që u urdhërua nga faktori ndërkombëtar Albin Kurti, ti nxirrte, nuk i nxori, po tha që serbët duhet të nënshkruajnë peticion, por nënshkruajnë peticion për fat mirë dhe nuk po ndodh gjë tjetër. Kemi faktor ngjarje të tjera për policinë e Kosovës, që u kërkua me ngul nga faktori ndërkombëtar dhe nga Shqipëria bile që të tërhiqej forca speciale të Kosovës, nuk i tërhoqi dhe ishin ato forca të cilët parandaluan tragjedi më të madhe në Banjs. Pra, pavarësisht gabimeve të jashtëzakonshme që ka bërë Kurti, unë s'jam simpatizant i Kurtit, ta kesh sigurt, Kurti ka arritur disa objektiva të cilat ndoshta me rrugë tjetër, siç vepronin qeveritë tjera të Kosovës me mënyrat e tyre ose me metodologjinë e tyre, nuk kanë arritur ti realizojnë. Në këtë aspekt them që edhe Zoti Rama ka mbajtur qëndrime të ashpra me qeverinë e Kosovës, e ka parë që nuk ka bërë asnjë ndryshim në qëndrimet e Kurtit, dhe unë mendoj që ka hapur një rrugë të re marrëdhënie në zbutjen, mos acarimin me qeverinë e Kosovës, dhe shkuarja drejt rezultateve më të mira se sa që ka ndodhur në kohën e më pashme. Dhe në këtë aspekt, ajo që mbi gjithë faktori shqiptar, kudo ku është, duhet ta mbroj me insistim, është marrëdhënie shumë e mirë që duhet kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më fal, ndoshta kam gabim, tash ti më sulmo sa të duash. Etjen. Po shikoja një nga titrat që thotë Etjen Xhafaj rrezik për destabilizim në të gjithë Ballkanin. Do me thënë se ke pas menjen fare për ato që thashur. jo, pa tjetër që dëgjova me vëmendje Alibali, unë respektoj si opinionin tuaj ashtu dhe opinionin e kolegut Bogdani, përvërsisht se ndonjë herë apo edhe shpesh herë për disa çështje nuk bjem dakord. Tani, është normale. Unë mendoj që secili kryeministër të paktën ato vite cilët unë jam marrë me këto çështje, që kur kam qenë drejtor kabinetin Ministrinë e Ekonomisë tek marrëveshjet e përpara dhe në vijim kur kam qenë le të themi pika e kontaktit shqiptare si zëvendësministër i jashtëm për gjithë pjesën e marrëveshjeve, besoj që të gjithë kanë çuar pak më përpara stekën dhe ne jemi sot në realitet tërësisht tjetër për marrëveshjet dhe marrëdhëniet bilaterale. Nga ana tjetër, nuk mendoj që mund të gjykojmë kaq ftohtë dhe vetëm në marrëdhënie individuale mes njerëzve personale. Unë kam bërë disa palë zgjedhje me kryeministrin Kurti kur vetë vendosja u bë parti politike, kam respekt dhe simpati pa tjetër për të, por sigurisht që nuk mund të bijem dakord për gjitha qëndrimet që kam bajtur në arenën ndërkombëtare, veçanërisht për një nga faktet që unë mendoj dhe edhe këtu është mendimi im, nuk po them mos thoni apo mos bëni këtë, por mendimi im është që në disa raste nuk mund të shtyhet gjithmonë kufiri, është një strategji që Serbia e ka ndjekur me dhe pa sukses për shumë vite me radhë, është një strategji e cila nuk ka sjell një avancim të kauzave dhe të zhvillimeve për gjithë rajonin real. Ne mund të shohim këtë në Bosnjë, që është shembulli më i mirë fatkeq i kësaj politike të gabuar, besoj unë. Por duke u rikthyer edhe një herë tek ajo që tha sekretari amerikan i shtetit, duke qenë që edhe unë duhet ta mbyll se duhet vijoj për takimet politike që kam këtu në zonë për 10 minuta, unë mendoj që dje qëndrimi ka qenë fare i qartë nga sekretari amerikan i shtetit. Pra që ufiri mund të shtyhet deri diku, por që në fund të ditës duhet bërë në mënyrë të rakorduar me gjithë palët e aleatët që ne kemi në krah.
Dhe besoj që kjo është gjëja më koncize dhe më logjike, qoftë për Kosovën, qoftë për Shqipërinë, qoftë për çdo vend tjetër të Ballkanit Perëndimor. Pra që patjetër që në një situatë të nder, ku ka shumë shkelje nga ana serbe, si veçanërisht në veriun e Kosovës, veçanërisht në ato komunat për cilët kemi folur dhe tek cilat kemi padur gjithë të problemet. Duhet që të ketë sundim të ligjit, duhet që të ketë sundim të kushtetutës Kosovës, duhet që të ketë sovranitet dhe sigurisht integritet teritorial. Por duhet gjithashtu, mendoj unë dhe besoj që kjo ka qenë pika kryesore që Kryeministri Rama ka shtyrë dhe ka propozuar gjithë të vite, një raportim me ata që janë aleatët tanë strategjik dhe ata që janë krijuesit, mbrojtësit dhe garantuesit e shtetit Kosovës. Për ndryshe, alternativa është jashtëzakonisht shumë negative dhe është e paimagjinueshme që të kthehemi përsëri sot në ato realitete të fundit viteve 90. Por ama arsyeja pse nuk kthehemi atje është se ne kemi aliat strategjik, sepse jemi pjesë e NATO-s, ne si Shqipëri dhe Kosova, duke qenë vendi vëlla me Shqipërinë, patjetër që ka të gjithë mbrojtjen, mbështetjen dhe garancinë e Shqipërisë, por duhet gjithashtu që ne t'i përfshim në këto vendimarje të gjitha aleatët tanë në mënyrë që të mos kemi asnjë ekuivok nga krahu jonë. Pastaj ajo që ndodh nga krahu tjetër është diçka me cilën duhet të mësojmë të jetojmë dhe të reagojmë gjithë bashkë, së bashku. Mirë, kam edhe një pyetje të fundit për të tre, po filloj me zotin Bogdani, tek vizita e zotit Blinken. Kjo administrata e zotit Biden, është e një kashme, pra mban më në favor Partinë Socialiste dhe jo opozitën apo jo? Është thënë në një pretendim shumë i fort nga një pjesë e madhe e opozitës. Ju si e keni parë? Po jema, nuk ka edhe njerë, marrëdhëniet janë SBA Shqipëri. Kështu kanë qenë para 112 vjetësh dhe kështu do vazhdojnë. Pra nuk ka favorizim të zotit Rama, të Partisë Socialiste nga kjo administratë. Ka një ndasi që faktikisht e ka sjellë zoti Rama kur ka ardhur në pushtet në 2013, duke qenë që ka dhe shumë më tepër akses apo lidhje në tek demokratët në Amerikë sesa tek republikanët. Por për sa i përket politikës shqiptare në tërsi, por dhe politikës Partisë Demokratike, unë kam qenë sekretar marrëdhënieshme jashtë për 12 vite i Partisë Demokratike, qoftë kur ka qenë zoti Berisha kryetar, qoftë kur ka qenë zoti Basha kryetar. Ndryshe nga çfarë shihet shkëmbimi mes partive si motra në Europë, ku secili ka një kamp të qartë se ku është antar dhe çfarë parti ka si motra, në rastin e Partisë Demokratike, Partitë Popullore Europiane, pra EPP-ja, apo në rastin e Partisë Socialiste, Eurosocialistët, apo në rastin më global, Bashkimi Demokrat Ndërkombëtar për PD-n dhe Internacionalja Socialiste për të majtët, kur bëj fjalë në marrëdhëniet mes Partisë Demokratike apo një force politike shqiptare me partitë në Amerikë, nuk kanë dallim ideologjie. Sepse, okay, sot ka filluar të përmendet e fjala i majt në Amerikë, po për shumë kohë kjo fjalë apo ky drejtim politik nuk ka ekzistuar. Pra ka qenë gjithmonë konservatorizmi, qendra dhe deri diku liberalët. Pra nuk ka socialist dhe demokrat në Amerikë. Socializmi nuk ekziston në Amerikë fatmirësisht dhe prandaj janë aty ku janë sot. Dhe një praktik pune ka qenë që nëse do merrin pjesë në konventën e republikanëve, do merrin patjetër pjesë në konventën e demokratëve. Nëse për një arsye apo për një tjetër nuk merrin pjesë në konventën e njërit, nuk merrin pjesë. Zoti Basha ka qenë, mos gabojmë, në konventën e demokratësh. Ka qenë vetëm te demokratët. Pra zoti Basha filloi ta thyej dhe ai atë gjë të bie. Kishte justifikim që nuk shkoi ke republikanët, por kemi pas një debat gjerë pse nuk shkoi ke republikanët, por kishte një justifikim që mbas edhe mund ishte justifikim, le të themi, i qëndrushëm, por sidoqoftë praktika shumë vjeçare ka qenë që gjithmonë marrëdhënia Shqipëri-SBA nuk shihen si marrëdhënie partijake, por shihen si marrëdhënie mes dy shtetesh, dy kombesh që janë miq dhe që janë partnerë. Nuk qëndron ajo tezë që kjo administratë favorizon zotin Rama? Po jemi në mënyrë absolute, jo. Pasi çfarë do themi për administratën e Trumpit nëse vjen Trumpi, kur Rama doli në CNN edhe një pjesë opozitës thotë që me ardhin zoti Trump do ndryshojnë dhe ekuilibrat në Shqipëri. Jo, po çfarë do thonim sepse Rama doli në CNN atëherë duke ndërhyrë në fushatën zgjedhore, nëse mani më që thash turp dhe rrezik për njerëzimin. Rrezik për njerëzimin diçka e tillë, kështu që nuk ka, do të thonë marrëdhëniet Shqipëri-SBA janë Shqipëri-SBA, pavarësisht partive politike. Zot Gjafaj, për pyetjen e fundit për t'u lënë më pas me angazhimet tuaja.
Ja, zoti Dalibali, e para njëherë nuk thash që paqja vjen përpara vllazëris, thash që paqja vjen e para ka të gjitha çështjet e tjera. Se po shtof edhe këto titrat ndërkohë. E dyta, nuk kam ndonjë gjë që të jetë shumë kundër asaj që tha dhe zoti Bogdani në lidhje me këtë pikë. Pra që kemi një problematikë shumë teksuar në ajon, unë për herë të parë ndoshta do duhet që ta heqim pak edhe vëmendjen politike që kemi ndaj vetes, ndaj palëve politike, zhvillimeve historisë, dhe të shikojmë pak për rreth dhe të shikojmë çfarë po ndodh dhe të mësojmë nga kjo. E para është që po, nuk ka socialistë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe demokratët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të majtë, pavarësisht se jo aq të majtë sa demokratët tanë, por këto gjëra janë gjëra për cilat mund të ulemi në studio dhe të bëjmë debat sa të duam. Ama çështjet kryesore që po vinë dhe që na paraprin në këtë moment janë e para që konflikti në Ukrainë është duke ushtrirë në mënyra jo konvencionale, qoftë ndikimin ekonomik, qoftë ndikimin tek energjia, e cila vazhdon dhe kthehet çdo dimër, pavarësisht se ne kemi patur dy dimra rresht kur burimet natyrore të energjisë kanë ndihmuar si Shqipërinë ashtu dhe shumicën e aliatëve. Por qoftë edhe konflikti në lindjen e mesme mund të kenë një përshkallëzim i cili ta preki në mënyrë të drejtë për drejtë Ballkanin Perëndimor. Dhe kjo është një nga arsyet se politika jonë e jashtme në këtë moment, ne unë besoj që duhet ta ketë edhe politika parlamentare, dhe politika, më falni, dhe diplomacia parlamentare, edhe diplomacia politike e partive. Pra prioriteti duhet jetë që ne të vijojmë të ecim përpara në procesin e integrimit në mënyrë që sa më shumë të marrim, aq më shumë të distancohemi nga kjo historia e problematikave që shohim kudo në rajon. Dhe mendoj që për Shqipërinë, për Maqedoninë e Veriut, për Kosovën, Malin e Zi, Serbinë dhe Bosnjën, ka ardhur koha që të ketë një vëmendje më specifike, më thelbësore, sepse kur kjo nuk ndodhi në Ukrainë, pam çfarë ndodhi. Tani ne duhet që të marrim në dorë fatet tona dhe t'i çojmë përpara dhe patjetër që duhet të bashkëpunojmë me të gjithë ata që janë aktorët dhe faktorët për rreth, se për mua një nga pikat më kyçe që preku sekretari shtetit në diskutimin e ti, ishte kjo e sigurisë së përbashkët. Pra që nuk ka më siguri individuale. Duhet të mbështetemi të njëri tjetri për të patur atë që është siguria që ja kemi detyrim të gjithë qytetarëve tanë. Mirë, zotë Gjafaj, falemderit që ishit në Studio Live, se keni angazhime, po ju lë. Zotë Bogdani, falemderit, po ju lë dhe ju me angazhime, po vjenë dhe pak me zotin Alibali. Zotë Alibali, të një të pyet e kam dhe për ju. Kjo administrat, pra administrata e zotit Biden, kam bajtur me hatër qeverinë e zotit Rama, apo jo? Është një tezë në më të rëndësishme të që vjenë nga opozita. Opozita që u bën që deklarimet e tjera. Vetëm lojët, po sipas tyre po e mbrojnë edhe ligjërisht, edhe nga SPAKU, edhe për çështën me Gonigal gjithashtu një tjetër tensioni. Unë për sa i përket mbrojtjes nga SPAKU kam një mendim tjetër, edhe kjo mendoj që është mesazhi i dytë që zoti Biden përcolli në Tiranë kur takoi krerët e institucioneve kryesore, zoti Blinken, fan kur takoi krerët e institucioneve kryesore të drejtësisë në Shqipëri. Dhe mendoj që zoti Blinken i ka garantuar ata dhe i ka kërkuar që të jenë të pavarur, që të mos kenë kufi, por të godasin korrupsionin kudo, në çfarë do lloj niveli dhe krimin organizuar, drejtimi, krimin organizuar, korrupsionin, se dhe korrupsioni në rastet e korrupsionit lart një lloj krimi organizuar është, se minimalisht nga dy veta bëhet, pra një grup kriminal është gjithsesi. Edhe pse është një fjalë që... Po, është një fjalë tjetër, dhe mendoj që pikërisht kjo ishte një anë tjetër shumë e rëndësishme e vizitës zoti Blinken. Çështja është, unë normalisht gjithë ata që njohin diplomacinë, e kanë parasysh që kur takohen dy lider, natyrisht i thuri një lloj e lojësh etj. Njëri tjetrit, sepse është pjesë e etikës, është kortezi dhe etik diplomatike, por kjo nuk do thotë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë që të kenë miqësi dhe partneritet me një vend që nuk ka opozitë, me një vend i cili drejtohet vetëm nga një parti, dhe kjo parti drejton gjithë jetën politike, apo ka konsoliduar në duart e vetë apo shtetin. Ajo që është problem, është fakti që opozita sot është e përçarë,
është e smur, është e përçar në mënyrë të tillë që një pjesë e opozitës, kreu i rithemelimit, zoti Berisha dihet që është non grata i përcaktuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk mund të prisnim një ftesë ose një takim të zotit Blinken për zotin Berisha, kurse nga ana tjetër, unë mendoj që Partia Demokratike e zotit Basha tek e fundit konsiderohet nga Departamenti i Shtetit, o le të themi nga amerikanët, si një aktor i parëndësishëm për vetë peshën specifike që mendohet se kanë elektoratin shqiptar. Natyrisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një shtet që kërkon marrëdhënie me një shtet tjetër normalisht dhe natyrisht respekton ose merr në konsiderat ato forca politike brenda atij shteti të cilat kanë premisën për të ardhur në pushtet. Mendoj që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një pjesë e madhe në Shqipëri, analistësh, gazetarësh, opinionistësh, ekspertësh e tjerë, mendojnë që opozita akoma nuk është e përgatitur që të fitojë zgjedhjet në vitin 2025. Në këtë aspekt, i duhet punë opozitës që të bëhet një faktor relevant i cili të merret parasysh nga partnerët ndërkombëtarë. Zotë Albani, faleminderit. Kënaqësi që të kisha në studio live edhe besoj të kemi përsëri pjesë paneleve tona. Faleminderit. Mirë, tani erdhëm në fund të pjesës së parë të Studio Live, shkojmë në reklama, kthehemi pas pak në pjesën e dytë me shumë të ftuar të tjerë.